Qytetarë dhe qytetare Tiranës. Jemi sot këtu për të protestuar. Për të protestuar për disa çështje shumë të rëndësishme. Për të protestuar kundra këtij kryetari bashkie që emëruan bashkinë e Tiranës me premtime duke mashtruar qytetarët e Tiranës dhe si sot po e rëndon jetesën qytetarëve të Tiranës. Erdhi në krye bashkisë duke thënë do ul taksat ndërsa sot po e rëndon kurizin, biznesin, dëshëm dhe qytetarëve Tiranës duke dhjetë fishuar taksën e hapësirës publike nga 1.500 lekë vjetra në 15.000 lekë vjetra. Nga 30.000 lekë që paguan në një biznesin dëshëm muaj për 4 tavolina kafe, sot duhet paguaj 300.000 lekë. Dhe kjo pa lajmërim dhe pa paralajmërim, shkeljet flagrante të ligjit. Sot duhet paguajnë dhe janarin dhe shkurtin, sepse kshu i teket kryetarit bashkisë. Kjo është i padrejtësi që i bëhet çdo qytetari i Tiranës. Çdo njeriu të ndershëm që mundohet mbaj familjen e vet në biznesin e përditshëm. Kjo e bëhet gjithë atyre, jo vetëm kafeneve, por gjithë atyre që shesin fruta perime nëpër rrugët e Tiranës, gjithë atyre që kanë një biznes të vogël nëpër rrugët e Tiranës. Nga 15.000 lekë, nga 5.000 lekë në 15.000 lekë për metër katror. Sot ky ja rëndon. Dhe çfarë bën? Direkt i kërkon 2 muaj taksa, janar dhe shkurt, ndërkohë që vetë vendimin e kanë nxjerrë vetëm mes shkurtit. Në shkelje flagrante të ligjit, duke i rënduar jetesën qytetarëve të Tiranës, duke i rënduar jetesën banorëve të ndershëm të kryeqytetit. Dhe çfarë bën nga ana tjetër? Mbron biznesin, mbron interesat e biznesmenëve, i shton fitimet interesat e biznesmenëve në kurriz qytetarëve të Tiranës. E njëjta gjë ndodhi me biletën e autobusit. E mbaj mend gjithë kur doli këtu para gjithë dhe tha, sa ti je unë kryetar bashkie, s'ka për të guxuar njëri me rritë çmimin e biletës autobusit. S'ka loj një javë dhe çmimi biletës u rrit. Pse? Që të pasurohen 3-4 biznesmen që kanë autobus dhe kanë mbështetur e kanë financuar në fushat, dhe kjo në kurisë së qytetarit ndershëm që sot përdor autobusin qytetin e Tiranës. Pa ja bërë logarit, se sa i rëndon kjo xhepin qytetarve çdo ditë, çdo muaj të jetës tyre. Erdi duke thënë që do shtojmë hapësirat e gjelbërta dhe Tirana do të jetë një qytet pa beton. Dhe ja ku po e betonizon galerinë e arteve. Ja ku kërkon ta betonizoj parkun Rinia, duke e mbushur dhe duke sjell një kancer mes qytetit. Parkim në toksor për makina, që do thotë jo park për njerëzit. Fitim për atë që ndërtojnë parkimin ndër toksor dhe kancer dhe smundje për qytetarët e thjeshtë Tiranës. Dhe sot mundohet të kafshoj parkun Rinia. Për herë të parë në 25 vite demokracinë këtë vënd, është i pari kryetar bashkie që guxon të kafshoj parkun Rinia, guxon të i hapi rrugën e betonit, parku të liçenit. Nuk e ka bërë askush më parë, s'ka dënjuar dhe s'ka guxuar ta bëjë as Edi Rama. I kanë ardhur rrotull parku të liçenit, por s'kan hyrë asnjëherë brenda. Dhe ky sot guxon ta bëjë këtë gjë. Guxon duke thënë që do të jetë një park lodrash për fëmijë. Por nuk ka se si të jetë park lodrash për fëmijë.
ajo është vetëm një shteg i hapur për betonin e moteshëm, a është një vit demarkacioni deri ku do të shkojnë pallatet e ndërtimet. Qofse do të bëj park lodhash për fëmijë, Tirana ka vende plot, qofse do të bëj park lodhash për fëmijë tek liçeni artificial, ka vende plot ku s'ka pse të presi pemë. Mund ta bëj garda në krah, qofse aty nuk do bëhet pallat, mund ta bëj universitetin në krah, qofse aty nuk do bëhet pallat. Por jo miq, ky do ta bëj pikërisht atje, sepse në krah të universitetit ka plan të bëj pallat. Te garda e Republikës ka plan të bëj pallat. Pra të vetmen mushkëri që Tirana sot ka, ky ka plan ta betonizojë. Ja rëndon jetën qytetarëve shqiptar, ja rëndon jetën qytetarëve të Tiranës me taksa dhe sot duke kafshuar liçenin vetmen mushkëri që ky qytet ka, ja rëndon dhe i merr frymën. Guxon ti marri ajrin. Por un jam i bindur, ashtu sikurse aktivistët e shoqërisë civile dje, të cilët paturpsisht u dhunuan nga policia e shtetit, të cilët e shkatruan gardin nuk lejuan për të filluar punimet, jam i bindur që kështu s'pash do ta bëjmë dhe sot. Nuk do t'i lejmë të fillojnë punimet, dhe jam i bindur që kështu do të bëjmë dhe nesër, dhe pas një javë, sepse ky është hapi i parë. Nëse nuk ndalojmë këtë hap të sotshëm, për kafshimin e parë parkut që i hap shteg betonizimit parkut liçenit, jam i sigurt që nesër do kthehemi me pallate dhe me beton në mes të Tiranës, në mes të parkut. Prandaj betejë ka nisur, por lufta vazhdon, sepse jemi sot në krah qytetarëve të Tiranës, në krah interesave të qytetarëve të Tiranës. Dhe përballë kemi një njerëz që është vetëm në krah të biznesmenëve të betonit, të biznesmenëve të autobusave, të biznesmenëve të parkingjeve, një njerëz që i mashtroi njerëzit nga dita e parë ardhjes në pushtet dhe vazhdon të i mashtrojë çdo ditë. Por kur të përballet me zërin e qytetarëve, kur të përballet me mosbindjen e qytetarëve, jam i bindur që do ta kuptojë që mashtrimet nuk çojnë asgjë kundi. Mas cruza! Desce, desce!
Njoni anë tjetër këtej çajt betoni. Njoni këtej tjetër anë çajt betoni. Haj, haj. Hiq ato hasht. Let's go!